Në Universitetin e Qerem Çabej vazhdojnë regjistrimet për vitin akademik 2023-2024, ndërsa numri aplikantëve është rreth 20% më i lartë krahasuar me një vit më parë. Ndërdegët më të preferuare janë ato të infermerisë dhe ekonomikut, ndërsa nuk plotësojnë pritshmëritë numri i studentëve aplikant në degët e mësuesisë, edhe pse numri i tyre është në rritje. Po ashtu, të preferuara janë edhe studimet në programe dyvjeçare që ofron Universiteti i Gjirokastrës. Kemi një rritje relativisht të numrit të regjistruarve, mbi 10% krahasuar me vitin e kaluar, dhe degët më prioritare pranë universitetit tonë vazhdojnë të ngelet dega e infermierisë për shkak të tregu të punës, po kështu degët kërkuara ngelet degët e fakultetit ekonomik, programet dyvjeçare, ndërkohë që në mjaft për programeve të mësuesisë, interesi natyrisht ka një farë rritje të aplikantëve për këto degë, por jo në nivelin e pritshëm ose të kënaqshëm që ne kemi. Befasia e këtij viti është interesi i aplikantëve për vazhdimin e studimeve në degët e turizmit dhe trashëgimisë kulturore. Si vjet, shikojnë çuditërisht që te dega e turizmit ngelet dhe politikave ekonomike ngelet nga degët më të preferuara për aplikantët e këtij viti. Dhe regjistrimet kanë kaluar shifrat biles edhe të kontabilitet financës. Gjithë të tregon saktësisht dhe qartësisht interesin në rritje të aplikantëve për degët e turizmit dhe trashëgimisë kulturore. Universiteti i Gjirokastrës ofron 27 programe studimi, ndërkohë që vitin e ri akademik do të numërojë rreth 2000 studentë.